Një 28 vjeqar nga fshati stari i kolonjës, prej 18 ditësh rezulton i humbur. Sherif Mukaj, humbi kontaktit me familjarët, dëshmite dhëna nga të njohurit të regojnë se i riu është par për herë të fundit në datë një nëntor në qytetin e Ersekës. Si pas burimeve pran grupit hetimor, pas kësaj dite, 28 vjeqari nuk ka folur me asë një njeri, thjesht kalën në makin dokumentet e identifikimit dhe telefonin dhe është larguar, palën gjurëm. Sherif Muka jeton të i vetëm, pasi prindrit janë në shtetet e bashkuarat e Amerikës, a i nuk rezulton të ketë president penal dhe njihej si njeri i qetë në zonë.